Shkëputja me Bashkimin Sovjetik dhe kontakti i pandërprerë me Perëndimin nëpërmjet mass medias dhe literaturës perëndimore i kishte ndërgjegjësuar intelektualët shqiptar, se ajo që u mungonte në Shqipëri ishte liria individuale. Dal nga dal, rreth disa dekada qetësie pas lufte, ishte krijuar një shtresë shoqërore mirëfillt intelektuale, e cila po fillonte të dyshonte mbi jetën që bënte dhe asaj që i propagandohej, duke kuptuar intuitivisht se koha po ikte në një jetë të ndërtuar jashtë sensit të lirisë. Tirana, duke qenë edhe kryeqyteti i Shqipërisë, ishte e para që kishte vite që po shkëputej nga rrethet e tjera të vendit në lidhje me dyshimin kundrejt regjimit dhe mospranimin e tij. Në ato vite, nuk ishte vështirë të gjeje ndonjë individ i cili nuk po kuptonte se regjimi gënjente dhe se Shqipëria ishte pengi një grupi njerëzish që urrenin lirinë, por secili heshte në mënyrën e tij, sepse dinte që presioni politik i regjimit mbi ta do të ishte i pamëshirshëm. Gjëra për të bërë dhe nuk kam kohë, nxitoj. Këto ishin disa nga fjalët që studenti i talentuar i gazetarisë Shpëtim Gina i drejtoi Nikola Zuraqit, një prej korifejve të muzikës shqiptare, në një prej takimeve me të. Dhe ishin fjalë të thëna me aq seriozitet, sa i madhi i Zuraqi, si ai kujton, vendosi të heshte pas kësaj. Të mendosh se djali i ri i degës së gazetarisë ishte vetëm 21 vjeç, në nënvrapin e pandalshëm për të shkruar gjithçka që shihte për tej botës që kishte përreth. E gjitha sepse ndoshta në mënyrë të pavetëdijshme, artisti i ri e ndjente se nuk kishte shumë kohë në dispozicion, e se duhet të lirohej sa më shpejt prej ideve që i vlonin në kokë. Mua më tremb nesërmi. Çto bëjnë njerëzit nesër? Thonë, nesër do ketë paqe. Është një rast unikal, një rast i panjohur në Shqipëri. Vjen një djalë nga provinca, nga Kuçova, me një dimension të çuditshëm për teatrin, që ndoshta kishte parë ose jo në një herë teatr, pa lepër të lexuar që s'kishte pas mundësi të lexonte, dhe tronditja është se ekspertë të teatrit marrin e çmojnë dhe vlerësojnë, por hedhin dyshime të një, kemi të bëjmë një teatr absurd. Dhe kjo ishte vërtet e çuditshme. Gina kishte të vetë ndjerin, perceptimin, ishte talenti i tij që të çonte ke absurdi. Në vitin e fundit të gjimnazit, përgatiti një vëllim poetik që titullohej Valet e Bardha. Ky vëllim ju qua ndërmarje së botimeve në infrashën në Tiran, por nuk u botua. Redaktorët në shënimet e tyre kishin shkruar vjershat e erta, të pakuptueshme dhe jo të kohës. Kështu që vëllimi i shpëtimit nuk e pa dritën e botimit. Në vitin e dytë student, shpëtimi dorëzoi për herë të parë për botim vëllimin e tij në poezi. Çudia është kur vëllimi u kthy nga shtëpia botuese dhe mbi 80% e poezisë thonin moderne, hermetike, nuk e kuptojmë. Domthon atë poezi që ne praktikojmë sot e praktikonte që në vitin 70-71. Është e çuditshme se si në atë kohë disa personazhe të rinisë tonë ishte një paraqitje që gati të kujtonte rinin që ishte në atë kohë rini e Beatlesave e tjerë këtyre. Ku ishte kjo ngjashmëri? Ku e kishin parë këta njerëz të shkëputur nga gjithë realiteti evropian si që ishim ne të mbyllur? Vetë natyra prodhon njerëz me sensibilitete, njerëz të cilët bëhen bashkohor nga prirja e tyre së pari dhe jo nga ndikimi. Dhe një nga këto figurat sensible në këtë drejtim, edhe në marrëdhënie shoqërore ishte Shpëtimi. Shpëtimi Gina ishte një çun i ri që kur hyrin televizion
e tronditi televizionin, unë ndje një gjë, unë ndje një ajër i ri. Në fakt, ai në një lloj mënyre kishte tronditur për mirë, po them, gjithë ambientet, gjithë qarqet artistike të Tiranës përpara se sa të vinë kene. S'kishte asnjë lloj backgroundi nga ta kishte atë që ai ishte modern, ishte modernist. Në atë kohë, domethënë, dhe për të lexuar veprat të kësaj rryme ishte shumë e rrezikshme, ishte nuk kishe, nuk i gjeje, nuk mundesh. Kështu që në atë frymën komplet moderniste që ai ishte burimor. Ishte shumë i vërtet, nuk kopjonte askur gjë. Shpëtim Gina shkronte drama të mrekullueshme, por bënte edhe një prozë të shumë të mirë. Proza e tij ishte e stilit të absurdit. Me letërsi ai ishte marrë që përpara. Ishte marrë që kur kishte qenë gjimnazist. Dhe kur erdhi në universitet i kishte pak a shumë të formuara jo vetëm shijet, por edhe një lloj stili të veçantë i cili dalloi nga gjithë tjerët. Ishte shumë më modern, jo vetëm se ne qishëm aty, por edhe një brez para tij apo një brez pas tij. Një djalë i dobët. Nuk e di, a ishte një 55 kg, as ishte, po të gjitha i kishte talent ata. Po të ishte talentin, nuk i ngel të gjohë. Një djalë që jetote vetëm me artin e ti, me andrët e ti. A ishte i vetëmi dramaturg që vërtet premtonte. Vërtet premtonte. Edhe jam i binur që do të ishte bo një dramaturg që nuk do të harrosh letë. Evran Alfredo. Tani, njerëzit janë mbledhur në kërmadhën tonë të mëngushullojnë, duke sjellë çfarë ka mbetur tek ata nga trupi Alfredos. Dikush ca dhe të huaj, dikush vetëm këmbët e tij të zbathura që ngjajnë me Alfredos, dikush të gjithë kopsat prej bakri. Shpëtim Ginën për herë të parë kam takuar në shtatorin e vitit 1969. Student në vitin e parë gjurë letërsi në Universitetin e Tiranës. Duke qenë shok dhome, sidomos kur ne ishim vetëm unë dhe ai, dy vetë në një dhomë, u njohëm edhe nga familjet. Pra, më takon të shkojmë në Kuçovë, ku jeton të një shtëpi të vogël, me një oborë të vogël për para dhe një kofsh të vogël mbrapa familja ti. Një shtëpi tipike naftarësh, me gjithë se jati ti ishte drejtor shkolle. Dhe nëna ti, jati që i Mehmet, ishte një burrë jashtë zakonisht fisnik. Këte kishte edhe Mehmeti jati. Këte kishte edhe nëna ti, Fotinia. Ajo, në kohën kur jemi njohën, me shpëtimin ishte esmur. Kishte një lëshmëri shumë të pakt, po ishte shumë e dashtur. Ate kam njohur edhe motrën e shpëtimit Mirën, edhe vëllam tjetër të vogël Petritin, nësa me Adelinën, motrën e madhe, ne ishim njohur që ku ishim student. Adelina ishte më madhe se ne. Pra u kriju një lloj familiariteti i pazakont për kohën, ku ndanim edhe ushqimin, edhe fjalën, edhe gjithë shka tjetër që ishte. Në vitet e shkollës mesme, Shpëtimi filloi të këndonte si solist i gjimnazit. Kishte një zë të bukur dhe ndërkohë ai filloi të mësonte obon dhe më vonë kitarën. Dhe në të kohë aspirohën në botore një poezi në revisat e kohës, në një gazet, një reportajë. Në saj mërë me dramë, pra mërë me gjera shumë më malore. Në pamjën e parë, Shpëtimi tip të përshtypje një njëru të qamarok, por edhe njëru që e donë dhe jetën. Tirana dal nga dal ishte këthyër në një qytet elitar të shoqërisë shqiptare. Këtu ishin universitetet, institutet e shumë të shkencore, Akademia e Arteve dhe të gjitha shkollat ushtarake. Të gjithë këto institucione kishin sjell një fermentim që po e shtynte gjendjen për të dalë jashtë nga paragjykimi mesjetar dhe po e shpejtonte emancipimin e shpejt të shoqërisë në këtë ishull që rritej për dit. Ishte periuda kur gjithçka në opera kufizohej rreth tre veprave që gjeta në repertor, që ishin Opera Amerika, baleti i parë Alili Dheria dhe baleti kinez Detashmenti Kuq i Grave. U përpoqëm që të shifnim krimtarinë e kompozitorëve që po shkruanin, që dëshironin të gjithë të bënin diçka.
Në këtë kohë kërkonim njerëz që kanë vokacion dramën, që kanë vokacion libretin, që kanë mendime të reja mbi formën artistike. Dhe në këto kërkime, me Agronalin sidomos, diku na doli emri një djali të ri që pas ka vokacion këtë që është student. Dhe ky djalë quhet Shpëtim Gina. Shumë i rafinuar në sjellje, shumë i respektueshëm, fjalë pak. Dhe mbi të gjitha një njeri që rezatonte gjithmonë mirësi. Nuk haroi, kishte një buzëqeshje të vazhdueshme. Ai më thotë, shiko, thotë, unë nuk po ju tregoj tash, unë merr me lehtësi, më pëlqen shumë, kam ardhur vi shoh edhe çfaqjet tuaja në teatr. Unë thotë, nuk e kam përfunduar, jam në, akoma jam në shkollë edhe kam qef të shkruaj një dramë. Shpëtimi erdhi si student në fillim në degën e letërsisë, vitin e parë, dhe në vitin e dytë kaloi në gazetari. Ndërkohë, unë kisha mbaruar fakultetin dhe kisha shkruar një dramë. Ajo titullohej Dikush Erdhi. Dramë që luaj në teatrin e Institutit të Arteve, luante Bujar Lako, Justina Alia e të tjerë. Këta student mbronin diplomën me këtë punim. Ndërkohë, Shpëtimi futi duart në këtë dramë dhe tashmë ajo u transformua. Nuk ishte më drama ime, të themi të drejtën, po ishte drama e Shpëtimit. Dhe ndërkohë u dha në provën gjenerale dhe miqtë e Shpëtimit e këshilluan atë që ai të pranonte që dramat mos jepej, sepse drama kishte probleme. U quaj drama moderniste dhe jashtë realizmit socialist. Shpëtimi qeshte me mua dhe një ditë prej ditësh më tha: "Më po, sa faqe kishte ajo drama jote?" Dhe unë i thash: "55 fletë." Mirë, tha i, sonde mos u ngrini natën, se ne flinim ke gjyshja. Punoj gjithë natën dhe kur vete në mëngjes e gjej Shpëtimin që flinte në tavolin, ai punonte drejtë në makinën e shkrimit dhe ishin shpërndar fletë, murmuriti, mlidhi ato dhe janë 58, më tha. Do të thënë, kjo ishte drama e parë e Shpëtimit që ai e shkruajti brenda një nate dhe që titulloi 1-4 dashurive. E çova në institut, u mblodhën regjizorët, pedagogët, piktorët e institutit dhe unë fillova të mbroj dramën e Shpëtimit, sikur ishte drama ime. Ndërkohë lash diskutimin për gjysëm, dola jashtë tek shkallët e institutit në prisje Shpëtimi. I them: "Shpëtim, hajde tani se drama u pëlqye." Tha: "Po nëse kemi lënë kështu, hajde tani," i thash. Hyn në Shpëtimi dhe i them: "Ky është autori i dramës, unë jam motra e tij." Ishte një çudi për rrethet artistike. Filloi të flitej për një djalë kaq të ri me një dramë ultramoderne. Kështu që kështu filloi fama e Shpëtimit. Po, me Shpëtim Ginën e na lidh fëmijëria në Kuçov, atëherë quhej qyteti Stalin. Shpëtim Gina ishte disa vite më i madh se unë, ishte shok me vllajin tim të madh. Dhe janë kujtime të mjergullta të atyre viteve, por një gjë mbaj mend mirë. Shpëtim Gina na organizonte në shkallët e pallatit teatr, që në ato mosha të vogla të fëmijërisë. E kishte teatrin si thua të lindur brenda vetes. Më vonë unë u largova nga Kuçova, shkova në Durrës dhe pastaj kur vajta në student në gazetari në Universitetin e Tiranës, e gjeta Shpëtim Ginën që ishte një vit para meje në gazetari gjithashtu. Aty rigjallëruam në miqësinë e fëmijërisë dhe kësaj radhe kishte edhe një element plus, sepse ndërkohë edhe unë kisha filluar të shkruaj, Shpëtim Gina ndërkohë shkruante dhe shkëmbenim edhe ato shkrimet e asaj kohe me njëri tjetrin. Drejtori i asaj kohe i Teatrit Popullor Bardyl Kosova, i njëri mendoj që nga të parët e ka zbuluar talentin e tij në fushën e dramaturgjisë. I dha Shpëtimit një dhomë të veçantë në Teatrin Popullor. Në katin e dytë, dritaret binin nga rruga, aty punonte dramat. Pikërisht në të kohë u njohë edhe me personalitete tjera, si me Agronalijajn, me Zhani Qikon. Edhe këto afruan në teatrin e operës e të baletit, ku shkon të libretë po skenarët. Për gjithmonë, dramat e ti dhe skenarët e ti kanë patur një fat tragjik, mund të thoja. Ato ngjiteshin deri në natën e premierës, dhe në natën e premierës hilleshin poshtë me akomisionet që vinin nga lartë. Jo se ishte i pakuptueshëm për to. Jo se ai ishte, si të thosh, në bindin e ti njëri që do të të revizionon të me një herë letërsi në Shqipë. Por vetë ato e kuptonë që kjo frymë e re që po vinte ishte çdo gjë kundër asaj letërsie dhe asaj kohë të ngurtë. Shpëtimi gjeti punë në Teatrin e Operës dhe Baletit si libretist
në opera. Dhe kështu filluan të shkruante librete baleti, dhe në këtë rast shpëtimin e ndimoi balet maestri Agronaliaj dhe kompozitori Nikola Zorace. Shpëtimi shkruajti libretin e parë, Kesjana, që ishte me temë nga Ilirët. Agroni i bënte vretje, të nesër me shpëtimin jo të kishte rregulluar vretjet, po i binte një libret të ri, kë e mbrëkullonte Agronin. Ai vinte vazhdimisht. Ishte një orë me Agronalin, i cili ishte personi më i përshtatshëm përse përket formimit letrar, edhe lidhjes së letërsisë me artin, me muzikën, me baletin, me koreografinë, dhe edhe Agroni me atë romantizmin e tij ishte pamarrësisht nga diferenca e moshave, ishte një shok i shkëlqyer dhe shumë i vyer për të gjithë ne. Agroni e merrte vazhdimisht në sallën e baletit ku ky shikonte ambientorë sepse deshte ta tërhiqte nga fusha e koreografisë. Unë më shumë kisha interes për operën, atë kohë se opera kishte mbetur më mbrapa. Shpëtimi më tregonte subjektet ndryshme nga ato që kishte shkruar, se që mendonte se do të shkruante, më bite tregime të lexojsha, një dy bile ajo i majmen, një dy tregime shumë interesante. Unë në atë kohë isha shumë i frymzuar sepse po punojsha yllin pa emër. Edhe njeriu më i përshtatshëm për të treguar ato mendimet e vizionet që kishte për çfarë që ishte, më inkurajonte të më nxiste, më jepte një mendim dhe anasjelltas mbite tregime i lexojsha. Shpëtimi ishte shumë i kënaqur nga miqësia me këta njerëz dhe dinte se si ta shprehte, domethënë, mirënjohjen këtyre dy artistëve. Dhe ndërkohë, me qënë se shpëtimi punonte në salat e Palatit të Kulturës. Atë kohë ishin sala të mira, moderne, se Shqipëria ishte gjithande e varfër, kuptohet. I lindi ideja që të shkruante një dramë. Dhe kjo ishte drama e dytë e shpëtimit, Shtëpia numër 1961, që ka të bëj me prishjen e marrëdhënieve ruso-shqiptare, në dramën e tij, ku flitet për dhunën. Shpëtimi ngrihet kundër diktaturave dhe diktaturës që ishte në Shqipëri. Ai e shpreh në mënyrë alegorike, por në dramë duket qartë. Edhe kjo, si dramat e tjera, nuk e pa dritën e botimit, dhe por pati më tepër famë për autorin e ri. Shkonte në studion e piktorëve, ku ishte Isen Devolli dhe Alio Seku më pas, dhe njofti infrastrukturën e teatrit. Sigurisht, bisedat tona, kafetarja në zyrë, ishin gjithmonë për problemet e poezisë, për problemet e marrëdhënies së artit, të letërsisë me muzikën. Koha po mbarte me vete, një dozë të theksuar anti-diktature dhe bota e lindjes ishte në shënjestrën e goditjes nga gjithë shtypi perëndimor. Ishte një përplasje mes lirisë dhe tiranisë. Dhe artisti i ri Shpëtim Gina e ndjente se bënte pjesë në rreshtat e atyre që besonin tek liria. Nga skicat e para, nga disa tregime, nga disa gjëra që ai kishte shkruar, kuptova që ishte vërtet një goditje e duhur për ta kthyer në drejtim libretit, sepse ai nuk kishte fjalë të tepërta. Pak nga pak filluan të vinë skenat e operës. Opera bazoi që ai po e transformonte në libret mbi dramën Armiqt që ai kishte shkruar. Ndërkohë në familje ndodh një fatkeqësi. Nëna vdes nëna. Ajo ishte shumë e re. Dhe Shpëtimi e donte shumë nënën. Ajo vdi 46 vjeçë. Mbaj mend momentin kur ai erdhi, tha sa e re. Shpëtimi atko ishte student. Duhet të mësonte për provimet. Por Shpëtimi u mbyll dhe gjitha ko punonte për dramën. Kjo ishte dramë Armiqt. Elinda. Tani, ai është në një tjetër kënd. Pret kokullur midis dy qelimbe. Pret lakuriq, si gjithë të veçlit. Unë duhet të mbroj trupin e ti. Duhet të fshe. Kur ma dha mua, unë e kisha lexuar flet-flet, dhe kur ma dha të lidhur dhe kisha shkruar në nënstime, unë e kuptova ç'ishte gjithë kjo ngutje. Do të thënë gjithë ato dhimbje, gjithë ato tension që pati ky njeri e derdhi ke drama. Ndërkohë, në teatrin popullor,
Shpëtimi ishte I njohur. Bile Sandër Prosi e quante shpëtimin baba I teatrit. Atko. Kurse Prokop Mima thoshte shpëtimi, kur e sim rrugës, a I ndante fjalet me roke, gjeniu e artmja e artit shqiptar. Këto e gëzoni shpëtimin. Gazeta atko e Zëri Popullit dha njoftimin se në shtator, trupa e teatrit popullor, në regjinë Luarasit, do të vinte armiqtë e shpëtim Gjinës. Një sekretar partije, pas edhe artist atko I mirë, shkoj deri në komitetin qendror dhe tha që po vëmë në skenë një dramë pacifiste, një dramë që bën që ne jemi kaj të dashur me popullin italian, një dramë që po prishet vija e partisë, dhe të ke fundit që nuk është dramë e realizmit socialist. Qëta duhet në kjo dramë? Në fakt, shpëtimi nuk I thanë gjë. Më thanë, asë e kritikuan, asë nuk I thanë. E ndaluan dramën e heshtje. Ndërko, shpëtimi kishë filluar me Nikola Zoracin, këtë armiqt të vjesh opera në teatrin operës dhe baletit. Bile shkoj në Sarandë me Nikolën, punon të natë e ditë, dhe Nikola më thoshte, qudi, ju nuk jeni familje muzikantësh, po kjo djalë ka një veshtë shumë të mprehtur muzikën. Mirë po si që ndaluan dramën armiqt, ata ndaluan dhe operën armiqt. Me operën, me muzikën e armiqve, u vu komisari në skenë. Deshna vente me alagjë në teatër, mirë po nuk ja pranoj këshidhe artistik. Se në fakt ishte një dramë me tendenca absurde, edhe ashtu shkrute. Dhe me alagjë ishte goxha pilivan. Tha mirë, tha dakor, tha, pa e vem njërë eksperimentale. U po bëjë, tha një shfaqje në studio. Pas ta I shikojnë. Ai ishte për një dramë të re, një dramë të mendimit, të ides, edhe të përshfaqjes së vlerave, jo të anakronizmave që kishin ardhur me kohë. Dhe mendoj kjo është periudha kur sigurimi I shtetit filloi ta ndiqte. Nuk qa ata kokën për asgjë. Kishte vështirësi ekonomike, po as prekupohesh fare për atë punë. Natë të ditë e kishte mendën ke krimtaria. Thamara kam shkru, tha I të rikim, tha më rëmë, që të rikim e dhe shumë, tha, më pëlqen, tha shumë, tha ja për ta të rëgoj ty, tha, isha Allah, tha të pëlqen. Autobuzi, tha, I Unazës, në të fizarmonikat. Kalabalik I madhë, tha, ty u shty, ty u bo. Një person që ishte në fund të autobuzi, tha, ka pështypja, tha, që dikush e shikon. Shef kështu për rrët, shef njëri, me të shef të se kështë njëri me mbjë. Në qik, tha, fillon autobuzi rritë shpejtësin. Dhe ky duke pa kështu shef dikun atje në fund autobuzit, shef një palë sy. Dhe ka pështypin që e për shofin këte. Nërkohë, autobuzi rritë shpejtësin. Dhe fillon, thot, ikin gjamat autobuzit. Po imagina të shi, atë gjirën që po të autobuzit. Ikin gjamat autobusit. Pastaj ikin pjesë të lamarinës autobusit, shpejtësia rritet, rritet, ikin qatia, ikin gjitha, fillojnë me hik njerëzit, hikin, fluturojnë gjithë. Edhe në atë platformën, në shasinë asaj, ngelin thotë dy veta, ky këtu edhe aja tje. Dhe afrohen, afrohet, afrohet, autobusi vazhdon të esë, me një shpejtësi tjerë zakonshme, shifën mirë në sy, dhe ky pari këto, thot, shef grun e vetë, thot, në sy të ati, dhe tha, ky që e ka dashnori grusnime. Shpëtim Gjina erdi në një periudhë kur sapo kishte fillu televizioni të riorganizohesh, të krijoheshin departamentet, sektoret, kultura, programacioni, muzika, më radhë, dhe pa pritmas, erdhi një djalosh I ri, pak I tërhequr, jo I këtyre vrapimeve nëpër korridore, I shoqërive, I entuziazmit kështu, se kishte një lloj ralentant të cilë njeri më tepër shikonte, dëgjonte me vëmendje. Ai që ishte një fenomen që vinte në kryeqytet më njëherë dalloi dhe kjo përcillej në qarqet tona. Kështu që ishte kjo frym para përgatitore kur ai erdhi në televizion edhe ishte fakt që u caktua ke redaksia e jonë, redaksia e prodhimeve artistike. Dhe tha, unë do merrem me dokumentarin, po do ta shoh në një frym tjetër.
shpëtimit i lënë ideja për të shkruar skenar për të bërë filmat e parë artistik në televizion. Dhe kështu është skenari i filmit, domethënë, i parë për Kurçovën, Korça, pastaj Berati. Na i sjell, e shikoj një shikim, një metaforë, një perceptim, sidomos i ngjarjeve historike, po të them, ose i luftës, ose për kalonte në kohë me historitë e Beratit. Por unë nuk mund të them se ai e kishte këtë dashuri për Beratin sepse kishte gjyshe nga Berati dhe kishte impresionet e familjisë. Domthonë të hyje brenda. Por them ishte talenti i tij që sillte në mënyrë kaq befasuese me simbol, me metaforë, ishte metafora e tij. Te Korça ka një problem. Midis të tjera spikeri thot dhe mbi gjokset e tyre dora e rënde u dheksit. Te tre shpëtimi ishte me një grup gjerusish. Por ishte në vetë ti ç'ishte ajo dora e rënde u dheksit. Më tha mua, e dha, nuk e kapën. Ore, po ta kapim më vonë. E po tha, nuk jetohet me frikta. Po, çdo frazë duhet ta shikosh. Kurse për skenarin e dokumentarit Berati, aty në televizion u bë një mbledhje e gjatë. Në dokumentarin e Beratit, u bashkuam tre miq, tre shok. Gina si autor skenari, Pali Kuke kamera, unë regjizor. Por ke parasysh jemi shumë të rinj edhe unë edhe Pali. Parasysh se jemi pak më të rritur se Gina i cili vjen në këto arte, njihet si krijuesi një befasus, është 20 vjeç dhe brenda 3 vitesh ajo u shumëzua lavdia, personaliteti e veçantë e këtij djali. Kishim edhe Sandër Prosi, narrator. U bëm një grup shumë pasionat, shumë me një përkushtim për këtë vepër. Dhe merita është e shpëtimit. Ai na i ngjizi këtë dhe na bëri që të inamurohemi dhe të krijojmë këtë vepër, e cila, siç e thash, ishte fatkeqe, nuk arriti të kaloj në transmetim sepse burokrati më tha hiqe, unë i thash jo, dhe u mbyll kjo histori. Dhe bani një dokumentar kret ndryshe, e shkrut me një stil filozofik. Aje pa në histori, nga vjen kjo qytet që mban, që është kjo ur, që është kjo kala, që është kjo Berat, si erdi, si u lind, si u rrit, si... Dhe më thani, kishtë një prerje tjetër kjo qënë stilin e partë prezentimit në radio televizion. Kjo mbani që ta kemi edhe më shok. Tendenca e shpëtimit ishte teatri absurd. Tamam, bile i mirë fill absurd, por me nota shumë shqiptare. Edhe mu më hapiste një gjë, se ai kontaktet me letërsinë e huaj, sidomos me letërsinë dramatike, ishte shumë të kufizuar, kudo gjente ai. Mi po kishte nohatje, kishte intuit, kishte një fantazi, imaginat të jashtëzakonshëm. Që që me atë e kompensonte edhe të mungesën e informacionit. Në qovë se Shpëtim Gina do të kishte vazhduar të shkruan të dramat e ti të mrekullushme, të cilët i buroni nga vetë vetja, i nuk është se shifte shumë dramat të huaja, por ishte në sintoni me teatrin e kohës, me dramaturgjin e kohës që shkruaj në botë, në i mënyrë krejtësisht të natyrshme. Mbaj mend që shkoj një herë në lidhje me shkrimtarin atë kohë dhe Fatmir Gjata ishte kryeredaktori i Nëntorit. I çoi disa poezi dhe për doli për jashtë dhe më tha mua, po i ka tha kur ti ala poezi. Të më këtyre njerëzve që më kërkojnë të më fusin në atë që kanë bërë vetë gjithë jetës. Ai nuk e filloi punën tamam asnjëherë më sa më kujtohet mua, pavarësisht se emri i doli, po u ripa, u ndryshua struktura e këtij, u sollën njerëz të tjerë nga ato letrarë që ishin konsoliduar në shkrimin e vargjeve për këtë apo në këtë temë në ato gjë tjetër. Lëvizi i iku nga akademia, shkoi ke Teatri Popullor, nga Teatri Popullor prapë larguan, shkoi libretist në Teatrin e Operës dhe Baletit dhe andej e larguan, erdhi në televizion dhe aty ja penguan punën vepër. Shpëtimi edhe pse i, domethënë, i dëshpëruar sepse kudo në gjitha pati ndërprerje, më thot një dite, e ditat që unë kam bërë goxha punë me venemën, thashun që është venema, a o dhe ma tregoj. Thot, nga një vend, nga tërë vendet e botës, më lidhen specialistë të fushave të ndryshme, të filozofisë, të artit, edhe në një vapor nisën për një ishull për të eksperimentuar një revolucion socialist. Thot, në rrjedhën e ngjarjeve, spikeri njofton, vapori u mbyt. Do me thënë simbolika, është e plot.
socializmi dështon. I them shpëtimit, pse ti beson që do dështoj socializmi? Unë nuk e besonja, drejtën. A i thot, po si, nuk e shikon si se qfar dhune ka, thot, shpëtimi, dhe qfar varfëri ekonomike. Dhe kishte parimi që asgjë e bukur nuk ndërtohet me dhunë. Është shumë interesante se si edhe kur ai nuk është njëjti fat, njëjta perde e zezë tunde duke e ndjekur atë personazh, është shumë e çuditshme. Një dramë e tija, e pabotuar, e filloj të vijesh në teatrin eksperimental. Edhe fillon që faqje. Ecën, në pjesë e parë, ecën monologu, vazhdojnë, dhe del një personazh nga nën skena, si kur mbin, të më thënë, nga toka, ashtu ishte zgjidhur, komunikon me spektatorin, bën pjesën e monologut. Tang, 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 tang. Pastaj, stop, ndalon. Edhe thot, e ndërpresim që faqje. Si, e ndërpresim që faqje. Dhe që faqje, do të ndërpresim, sepse s'na kanë paguar. Ka që utu njerëzit sa fillon për duar të rëtisni, se vë ndërpresim. Pastaj, thirën mëndjes. Se kujtoni se mos është pjesë e gjës. Kur kujtoni që vërt edhe dhe ndërpritet që faqje. Dhe në bazë vdekjes, atia vepra prapi ndërpritet në skenë. Erdhë një periull ku e kishte provu Shqipëria liberalizmin, por në momentin ku erdhë shpëtimi, ishte momenti kur filloi jo konservatorizëm e gjatë, po filloi një lloj reprezalje në përgjithësi të arti. Shpëtimi nuk e ndjeu, nuk e dha, nuk tha, nuk foli. Në base unë edhe e kisha pak problem, se vishë nga festivali 11, dhe takimet me te, tentoshim të hedhshim në i batut për të nesërmen, po gjithë shkat ishim të matur, si a i si unë. Ndërkohë ishte thurur rreth këti personajë, loj, loj, thashe themnaje, si një njeri që, si një deviant, si një njeri me deviacion, që ndiqet, që survejohet, ishte i rrethuar me këtë konspiracion. Përvetësimi i vlerave të tij materiale e kulturore për të përfunduar te eliminimi fizik i tij. Ato kishin pësuar goditjen nga sistemi që heret. Se duke qenë nga familja Gineve, një xhaxha i tij Hasan Gine ishte dënuar, ishte ndër dënuarit e parë nga sistemi komunist. Dhe një nga veprat e tij janë rroza cilësot Hasan Gine si një baraktar i vogël i Lushnjës, kur kjo e dinte fare mirë se xhaxha i tij ishte një shpirt njeriu. Një herë ne kemi bërë një provë me të. Po rrinim tek lokali Flora, në atë kohë ishte lokali i Trivet që rrinim të bashkë dhe unë isha gazetar, ishte gazetar përballë dritares, po rrinte një njerëz kështu me duan xhepa. E shpëtimi tha, "Ky njerëz më ndjek." Thash, "Mos u bëj paranojak. Pse do të ndjekë ti? Çfarë ke me ndjekën?" Shikoj tha, "Ndjekën tha ju familjen tuaj, tha. E keni kaluar shpesh herë." Ti duhet kesh kaq intuit kur të ndjek dikush. Thashë, është diçka vështirë, mirë, thapem ta diçka. Unë do ecë parë. Sa ti es pas me. Ky njeri thotë do të jetë mes. Ai do shkonte në Kuçovë, ti do shkonte te stacioni i trenit. Edhe ne u nisëm vërtet iku shpëtimi, unë qëndrova në lokal. Edhe kur ky po ecte përpara, ai njeriu lviz pas tij. Edhe lviz alone, edhe pas që ky shpëtimi hypin tren, edhe ai hypin tren. Atëherë, dola nga vagoni tjetër, thash, këtë drejtë, thash,
Nuk ke kujdes për të. Shpëtimi ndjente shumë se po vinin kora të tjera. Kora dhe më të vështira se sa ato në cilat ai ishte rritur, ato jetën me shumë prohibicione që ai jetonte dhe me të motrën e tij që ishte gjithashtu studente. Ne me motrën kishim marrë të shkonin për pushimet në Sarandë. Një javë përpara unë shkoj dhe takoj Shpëtimin, para se të nisem për pushime, shkoj e takoj në Mamuras, ku ai bënte zborin pas universitar. Më dha mundësia se isha me shërbim në Shëngjin. Shkoj atje dhe më thonë që Shpëtimi është shtruar në spital. Unë më trondita. Kur del Shpëtimi duke qeshur, thotë, jo më nuk jam gjë, thotë, ky doktori i quaj Gjert Ndreka, më ka shtruar, thotë, për qef, thotë, kotë, me kam zënë mik. E marrë Shpëtimin dhe vim në Tiranë atë ditë, unë do bëja shkrimin në gazetë, u takuam në drekë. Dhe kjo ishte takimi i fundit me Shpëtimin. Kur i bi në tren ai, unë qava. E kam të freskët në kujtesë atë javë, kisha ardhë për pushimet, ishte në zborë dhe kisha ardhë për pushime, për të shtuam atë djelë, nuk di, që druam gjatë në shtëpi dhe la dhe gjaketën. Dhe iku me veshjet e ushtarit, të zborit. Mu me caktuan mjek në repart, ku ishte edhe Shpëtimi. Unë more dorëzimet në infermeri dhe pas taj vazhdosha, shkosha, dërgosha ushtarët, që ishin ushtarë me të quim ato zboristat, i të dërgonim në spital për vizita specialistike, që bëhesh në të kohë. Mirë po aty, me që isha dhe i fejuar në të kohë, dhe së shpejti u martova, dërgoje në spital specialiste dhe kthesha tek Kunati, Petrit Lanaj. Pasi ai ishte edhe ai që mjofti me Shpëtimin. Pas andaj ne shkuam me motrën mbas një jave, shkuam në Saran me pushime. Gjithat natë se di atje qante një simulli se kur qante dikush. Na njoftuan mëngjes që keni babajnë sëmur. Deri në shtëpi sa më del babaj me vllan e vogël përpara, thash un babaj që nga gjallë. Xhaxha im tha që na ka deku Shpëtimi. Kjo ishte pabesueshme. Kishte kaluar të gjithë kufirat njerëzore, nuk mund ta besonja këtë ngjarje. E kërkova në tërshpin, por ata e prunë vonë, e lanë vetëm një qerekore tek ne. Ndërsa familjarët prisnin trupin e pajet të të riut Gina, shumë kush që gjendej aty, nuk mund të rinte pa ngritur një tuf pik pyetjesh, se çfarë kishtë ndodhur në të vërtet ato orë të fundme të jetës të ti. Gjatë kërkimit të ngjarjes dhe mbledhjes të dokumentacionit të nevojshëm, si dhe takimeve që ekipi dokumentaristëve kryen me personat që ishin me Shpëtim Ginën deri në çastin e fundëm të jetës së tij, konstatuan fakte dhe dëshmi kontradiktore mes zërave të përfshirë. Adelina Gina, motra e Shpëtim Ginës, ruan një version të eliminimit të vëllait të saj prej sigurimit të shtetit. Mjeku Gjergj Ndreka shpjegon në parim se çfarë ka ndodhur atë ditë gushti në versionin teknik të ngjarjes, duke u munduar të largoj prej vetes. Bashk student me Shpëtim Ginën, Dhori Hanxhari, prej gati 43 vitesh, fshe ende me kujdes një mister, të cilin duket se e mohon, madje edhe t'i shkoj për tej, për mes pik pyetjeve tona, si një peng që i dhemb, e që ende duket se i rëndon, me gjithse prej kohësh, i groposur thell në nën vetdije. Si mbas njarjes, si që të regoni, thoshin që Shpëtimi bashkë me një student të mjekësis, a ishte dentist, një Dhori Hanxhari, kur të tjerët shkuan të bëjnë shërbime, kishin shkuar diku ai Dhori për të larë, Shpëtimi për të larë Caroba. Ishin larg repartit të tyre, pas tyre ishte një repart ushtarësh, pas andaj do esnin aty karon të proj në rojt, një prua i vogle shumë të 25 cm, sepse unë kam qenë në vendin e ngjarjes, por kishte një grop të thellë aty, ku kishte dy shkëmbinj, një shkëmbinj shumë i lartë, që s'mund të ulesh njëri, as të qëndron të as të lahej, dhe një shkëmb i shesht. Dhe në njerin, vetëm shkuan të laheshin. Dhori Hanxhari, sot në moshën 70 vjeçare, është personi i vetëm që plot 43 vite më parë ka qenë me Shpëtim Ginën në momentin që ai humbi jetën në lumin Droj afër Mamurasit,
fare pranë fshatit Picrak. Gjatë së kohë, i përkiste rrethit të krujës. Ekipi ynë u mundua të merrte dëshminë e tij, por ai nuk pranoi të fliste para kamerave, kështu që ne morëm shënime nga gjithçka që ai shpjegon prej fillimit të njohjes me Tërjun Gina. Unë nuk e njihja më parë Shpëtim Ginën, pasi unë isha i fakultetit të mjekësisë, ndërsa i arteve më duket. Por për të kisha dëgjuar që thonin se ishte mjaft i talentuar. Atë ditë që ndodhi ngjarja, diku nga Dreka, unë vendosa që të shkoja dhe të bëja pak plazh, diku më lart Repartit, në një vend që kishte pak më shumë ujë, pasi kisha marr 5 ditë leje. Ndërsa dola nga Reparti dhe po ecja rrugës që shkonte paralel me Lumin Droj, Shpëtimi që nuk e njihja, më pyeti se ku po shkoja, dhe kur i thash se po shkoja të lahesha, më kërkoj që të vinte edhe ai me mua dhe të shkonim bashkë. Gjatë rrugës deri atje, ai nuk më bëri ndonjë muhabet, se dukej tipi mbyllur, por më dukej edhe pak si depresiv. Gjatë gjithë rrugës, pothuaj ecëm pa folur me njëri tjetrin. Pas sa kohësh, aty kalojnë dy fshatarë për të bërë dru diku, se rruga kalon të për në kruj, ishe një rrugë jo shumë e mirë, po që nuk kaloni dhe makina. Mbas gjysëmore, këta fshatarë dëgjojnë britma, si që mas historia që më kanë të reguar mua duke shkuar për të marrë vesh të vërtetën. Ata të regojnë që dëgjuam britma dhe erdhëm dhe thanë këtyre djemë të rinë diçka u ka ndodhur. Kur erdhëm aty, ata thonë që vendi ishte i rrethuar. Kur shkuam atje, unë u zhvesha dhe u shtriva në një shkëmb për të marrë rreze dielli. Dhe pas disa kohësh, disi i përgjumur, ngrita kokën dhe pash se Shpëtimi nuk ishte aty. U ngrita dhe u futa në ujë, dhe e pash të mbledhur si pozicioni i ciklistit rrëz një shkëmbi ku kthehej ujë në formë këndi. E tentova ta ngrija dhe të tërhiqja, por nuk mundja dot. Për Tita, kërkova ndihmë, dhe një dy fshatar që kalonin si për rrugës, zbritën poshtë dhe e nxorëm nga ujë. Nga aty e ngjitëm lart në rrugë, dhe dikush lajmëroi Repartin e u bë alarm, dhe erdhën e rrethuan vendin. Kufoma e Shpëtimit ka qëndruar aty në rrugë, ku e lam ne, më shumë se 5 deri në 6 orë, deri nga ora 18 pas dite, që erdhi ekspertiza nga Tirana dhe e morën. Dy vetë ambani një djalë prej krau, ky du t'ishte Dhori Hanxhari, i cili bërtiste ku e quat Shpëtimin. Ky është dhe titulli i librit që unë kam botuar, ku e quat Shpëtimin, është thirrja e Dhorit. Ndërko, si mbas njari historisë që të rgon dhe të usia e kruis, Dhori thot unë dova të anëzirja nga ujë, me gjithë se ky është vlonjat dhe vlonjat të janë notar. Shkova gjeta një bari. Bari ju shkoj njoftoj Repartin ushtar dhe erdhën ushtarët të nxorën. Por emri Bariut nuk del në asnjë dokument, sipas versionit zyrtar. Shpëtimin e lan aty në Mërdhe, nën Torjesht, që nga momenti që e nxorra nga ujë, sepse sipas tyre nuk gjendeshe mjeku ligjor. Mua më izoluan në një dhomë aty në Repart dhe më liruan po atë mbrëmje, vetëm kur erdhi përgjigje nga ekspertiza nga Tirana, ku thuhej se Shpëtimi ishte mbytur pasi kishte pirë ujë, i cili ishte futur në organet e frymëmarrjes dhe nuk i kishte lënë kohë që ai të përpëlitej në ujë dhe të kërkonte ndihmë duke bërtitur. Pas 9 orësh ta kanë larguar dhe nuk e kanë prur në spitalin ushtarak, siç thon. Ekspertiza, do të thënë autopsia, është bërë në spitalin civil. Ne na i prun atë ditë e lanë pak me disë grave, përveç grave që s'kishtë asë një burë tjetër që ndronë të te koka aty tonë një civil. Dhe më vonë njerëzit e mi, nuk e di se unë si isha shumë në Terezi me sa duket, pyëtën, kush është civili, pyëtën Agimin, komandantin, a i tha që unë nuk e njo këtë njeri. Zori një dy sire lapsa që ishin atër e këshu, rezerva që e thoshim e si prej të në qe, tha këto ju gjendën atje, dhe i ledzoj një letër, ku thueshe asfiksi mekanike me mbytje në ujë. Kjo është diagnoza, tha civili. Basi ndodhi gjithë kjo ngjarje, kërkova të takoj këtë Dhorin Hanxharin. I thash, Dhori, unë di që ti ke thirur, a i pa ja thënë unë se qfar, unë e di si ke thirur ti, a i tha, unë nuk kam thirur ashtu.
Tha, njeri u që pash në ujë, mua nuk mundu kësi shpëtimi. Me vjen një shofer që ishte i ziz, në ziz, si që thash më parë, dhe hajde doktor të shohim atje ku është mbytur. Por gjatë rrugës, neve nuk pam as një njeri i fare. Pam një person, një banor të zonës, dhe ai na thot që ne shikoshim për kufomën, ku është kufoma, e kupton, shpëtimi. Mirë po, ai na thot që këtu është mbytur, ai tha. Shikum vendin, e kupton, ku është shteti, aty ishte si një pellë uj, me distancë, e ke prashysh 2 metra. Kërri kusari kem pasan ne, ai ushtari ranë në uj për mu fresku, edhe nuk doli ma, sepse kaloj një frakt. Thoshin edhe shok të vetë, se nuk ka ditë notë, edhe ka rëmby ujtë e ka majtë mrenë. Ato thonë, infrakt, ka ra në ujë, në adene ka ngellë në vetë, në ujë. Edhe oficerë kështë thoshin. Njerëzit aty ishte një hije, një nuk peptin të gjithë reparti. Ishte kërësisht e papritur, ishte një mëndzyr, ishte një, në herdi një, një fashozie në fytyrë. Edhe sot, a priori nuk më bindë, nuk duhet them se kam në një indici, por nuk më bindë do të një gje e tilë. U të rëndit e jeshtë zakonisht. Por pare se sa të ndodhë kjo historë, kjo fatkejsjeti, a i bërë një fletrufe të madhe, një drejtoj një letër komandës për kushtet shënjerëzore në të cilat ishin studentët zboristë. Nuk di nëse ka lidhje kjo letër me fundin e tij tragjik, por sidoqoftë këto janë të vërtetat. Asnjëri nuk fliste dot për të vërtetën. Si ndodhi ngjarja dhe tek ndodhi ngjarja. Të gjithë i shmangeshin sa më shumë kësaj teme. Me shokun e shpëtimit, unë me ta thënë drejtë kisha dëshirë, unë të kontaktosha me te. Për ke parasysh? Por të them të drejtën, nuk e pash më atë njeri aty. Dorin, mbasi ndodhi kjo ngjarje, mbasi ndodhi, e quan me leje në të rinjtë të jeton, shkonte në shtëpi 2 javë. Si shtonë këto, edhe një diçka, një traumë, mund të kenë quë edhe një spital për takurhura. Këte nuk e di fare, dhe përthonë, unë nuk e kam takuar e maj men mirë këte rastin. Babaj takoj zëvëndës prokurorin dhe i kërkoj që të rihapet vari. Edhe i tha babajt që prokuroria e Krujës, që e kishte në vartësi, tha që nuk pranon të hapet vari. Unë me betim shoq dhe fëmit, largohemi për në Amerikë. Një ditë për e ditësh, vjeni më shoq dhe më thot, te kafja italiane, ku vini dhe shqiptar, është një bufitist që bën kafe, thot dhe quhet Gjergj. Mirë po kam idenë se mos është ai Gjergji i ngjarjes me shpëtimin, për doktorin. I më shoqë e kështë pyetur që ke njojtur një shpëtim gina, a, ishte pareqitur këshu, ishte menduar njerë, kështë, a, po, si kur, pas andaj, i tha që e njihte, kupton. E foli me të më shoqë dhe i tregoj këtë historinë, do me thënë, që atë dite, unë isha në, se ishte mjek stazhirë dhe aji, me erdhën dy veta me ca kapele këshu, si kur këshin maska ta, nuk i di se kush ishin, më morën me një makinë të madhe, shkova ke vendin ngjarjes, ata e këshin zirë nga ujë, ma ta pulsin, këto që bën mjeku, por aji nuk ishte më një jetë. E di si shpuna, thot, unë s'kam qenë fare atjetat, ase kam parë shpëtimin, por ne të tërë, dhe kjo ishte rëndësishme, themun, dim nga pak, ustaj që lëvizi fijet e di të gjithën. Dhe fjalët e Dhorit kanë shumë rëndësi. Apo ja, unë njeri unë që pash në ujë nuk mu duke si shpëtimi, apo ja. Në qovë se shteti do e linte të jeton të dhe të shkrun të, kishte 2 rrugë në ati. Ose të qonë të u kështë të rguar shumë tjerë në spacu, po diku tjetër, sepse drejtë asaj rrugë, ishte i binur që një ditë të shkon të ati. Ai, o do bante një skenarist i math, o do t'ishte një personaj i cili shumë shpejt dherë në burgut do t'a kishte hapër. Shpëtim Gina nuk ishte vetëm se njëri prej viktimave të goditjes që ju dha atmosferës liberale të viteve 70, por që e pagoj shtrejnët lirin e mendimit. Lufta dhe politika janë për njerëzit që s'kanë zanat dhe s'din të përfitojnë në mënyrë të ndershme, pa thënë një prej personazheve të shpëtimit në dramën e tij.
Ka mbetur pasi ikën 10 njerëzit. Atë u larguam nga rrezat. Një vajzë kishte mbetur atje me një trëndafil në dorë. Si i marrë filmik, po si një dedikim shumë special. Një trëndafil për Gjinën që iku për gjithmonë.